njoh shumë mirë problemet e fshatit, njoh shumë mirë edhe problemet e qytetit, dhe pikërisht për këtë arsye pretendoj që kam avantazhin ndaj zotërisë për të qenë në praktik zgjidhjen e halleve të tyre. Brenda mandatit do të them që edhe më afër kjo rrugë do të bëhet një nga rrugët me parametra normal deri në pikën lidhëse me asfaltin tjetër. Edhe rinia një fjalë ma kanë lënë vesh për një kamp sportiv ku këtu afër kishës është fusha, është toka, janë gjitha. Realisht është një fshat shumë i madh, ka nevojë për një investim ndoshta modest nga ato që u parafolen, por është e nevojshme edhe kjo për trit. Dhe të vëmë të këtu publikisht mes fshatit tuaj që brenda vitit parë të qeverisjes time, të drejtimit tim, do të realizohet kjo objekt sportiv që thatë ju.